nuk paguan larjen e instrumenteve. Në Gjermani bën 20 euro ajo larja. Mos i bëjmë gjëra kaq ridikole. I lanë si lanë. Pse nuk prodhon mjek dhe infermier? Tash, masi të zgjidhim hallet e Gjermanisë, merremi me Shqipërinë. Kam përshtypjen që pse më nxjini vetëm Shqipëria ka paguar. Ju lutem, ju gjithë një herë, ju vetë. Bas nevoja. Shqiptarët, po shqiptarët e sektorit, po. Tham që nga 2010, ndonjëherë s'pati asnjë doktor, unë lash të flisja. M'lini të flas dot tash për shifrat, po për këtë fjalë. Ne debat po bëjmë, nuk po bëjmë debat jemi. Po flisim, po unë s'po mbaroj dot konceptin. Unë të jap si duan në Francë, ti tash të Shqipërisë, që s'po që ai asallin e Gjermanisë, as e po të kuptosh fenomenin, mos shikoj vetëm. Jo, jo, jo. Hapeni cigaretën dhe shikoni, ky është fenomen europian. Është botëror, jo për Gjermaninë dhe as për botën. Janë 15 milion, 15 milion personel mjekësor që mungon në botë sot. Le të formojmë gjithë bashkë. Tani nisim me hallin ton. E para, 120 janë kuota me pagesë këtë vit, dhe 181 kanë qenë pa pagesë, që do të thotë, mbi 60% janë pa pagesë. Do të brata, kjo është nga vendimi zyrtar, mund të gjeni, ja qova zonjas Vasilit. Mund të ma këthejmë pak tabelën? Shka, mund të, po, rëndësi, tabelën e observatorit, tabelën e tuaj, okay, ma këthejmë gjia? Sepse neve, pa pranu që kemi një problem, nuk kemi shpërçku kur për të azjidhi problem. Dhe ne kemi vendosë të mos pranojmë që kemi një problem. Mund të shihni fare mirë që gjithë vitet, një 10-15 vjet, qëndrojmë ke 11-12. Po ju marë 2016-ën, me qënë së është qeveria Ramani, po 12.16, që po ta bëjmë regull 3 me populatën, dalë 3.453 mjek. Në 2018-ën, qeveria Rama 2, deklarohen me njëherë 21.58 mjek për 10.000 banorë, që do të thotë në total 6.129 mjek. Pra, për 2 vjet, u shtun 2.676 mjek. Se nga dolën, nga tavolina, nga shtëpia, ku dolën, këto janë mjek, këto i deklarojnë Ministrit e Shëndetësisë. Se shifrat janë të trukuara, po thonë. Unë po them që janë reale, sepse ne s'kemi 2.600 mjek për t'i bërë për 2 vjet. Provojmë 250-300 mjek në vit, pa ka shumë, kështu që ta zëmë, se asnjë nuk hiq jashtë, asnjë mjek nuk le punën, asnjë nuk pensionohet, e me radhë, shtojmë 250 në vit, që për popullatën tonë do të thotë më pak, tiku 0.8, 0.9 për 10.000. Po, në të shifra e lirë, janë... është një pyetje, një informacion, janë strukturat private? Numëri i mjekve dhe... Jo, unë po them ku janë, si u shtunë, për 2 vjet... Jo, nuk e ka mund të qartë në këto statistika, janë edhe... Pysim, pa tjetër, unë mendoj që janë gjithë mjekët. Po, është njëta metodologi që është ndjetë kur për herë. Më pas, nga 2018 në 2019, edhe njëherë tabelën të lutëm, bjem nga 21.58 në 16.27, që do të thotë 4.677 mjek, 1.452 mjek, prapë zhduke ndiku, smeret vesh. Mi, për t'i kur është tjesë... 2019, 2020, po temi që ka e më prapë shtohen 628, ndërkoj që ne prodhojmë rrët 250-300 një vit. Pra, du t'jemi qikë serios. Problemi ekziston, ne shohme ato 10-12 vjet, shtimet ka qenë fiziologjike, pra brënda asajt që është e kuptushme që të shtohen. Jo, që tjetë serios dhe të thoni organizatës? Por, jo, organizata i mërë nga Ministrë e Shëndetësisë. Po, të akurët pra, po, organizata nuk vjetë i marim vetë. Për ato që publikohen, unë nuk di kujtë tjetër të referohet. Prandaj, kur ne shofim këto shifra, duhet pranojmë një diçka. Problemin ne kemi këtu, ne duhet kuptojmë që kemi një problem, duhet ulem e këmbët tokë. Po, shifra duhet ja kërkojmë kush e ka publikuar, pse? Se a ishë interpretimi juaj. Organizata botërore e shëndetësisë. Jo, ishë interpretimi juaj për ato të dhënë, apo jo? Jo, interpretimi është aty. Po, shifra, shumë zojni. Po, mjekët, nuk është se dolën 200 të futën në punë, 200 të futën specializim. Nga ta 200 mund të 110 të vitë këthejmë prapë. Për një vjetë, 2600 vetë. Po, kërkoni interpretimin zyrtar të tyre, jo interpretimin tuaj, sepse ajo është një anë e medaljes. Kjo shifër, zoti Brataj, doktor Brataj, ndjesi o thash zoti, keni titull. Kjo shifër këtu nuk bën një sens logik, ndërkoj që bëshin të 15 vitet aty. Pra po t'i shojmë të 15 vitet rresht, përfshin qeverin Rama 1, bëjnë sens shifrat. Më pas shifrat nuk më bëjnë sens, fillojnë fluturojnë, po është e lartë. Pra, gjithësi, merë me problemin. Se tua ka 250 mjek, këdhe një universitet privat që prodhon mjek, apo jo? Ju thash, rreth 250-300. E po jo, se janë ashtë janë rreth 400, me gjithë zojnë e këshillit mirë. Ka dhe pensionime, apo jo? Po ka dhe pensionime, po sa mjek dalin. Ka dhe mjek